rezulton si pas informacioneve që disponon grupi parlamentari Partisë Demokratike, se Kryeministri Edi Rama, përmes një shtetasi emrin po nuk pa e përmend, por ju dhe unë e dini fort mirë për këtë bëhet fjalë, një funksionar publik në një nga institucionet e pavarura, i ka përcjell drejtuesit SPAK-ut, juve zoti Dumani, një mesazh privat duke kërkuar që çështja Xhibraka e rihapur nga prokuria e posaçme të mbyllet sa më shpejt jetë e mundur. Duke vlerësuar, dhe këtë e kam bërë sa herë më shpejt mundësia, integritetin e drejtuesit të prokurisë posaçme, dhe sigurisht duke mos ju kërkuar ju të komentoni veprimin e kryeministrit, sa është një veprim politik e komentojmë ne të tjerët më mirë se sa ju, unë dua të di, sigurisht që unë e di, po dua ta dëgjoj prej jush, përgjigjen që ju i keni përcjell mbrapsh kryeministrit të Shqipërisë mbi këtë çështje, dhe së dyti, pas kësaj ndërhyrje të kryeministrit përmes personit të lartë përmendur, a jepni ju garanci që kjo çështje do të hetohet e pandikuar siç ligji e kërkon në mënyrë profesionale dhe të gjithanshme, që mos na ndolli ajo që ka ndodhur me zotrinë e emëruar politikisht prokurori i përgjithshëm, që pasi amnistoi një prej të dyshuarve në këtë çështje, e varrosi çështjen duke lënë gjysmën të paktën grupit kriminal, kokat kryesore të atij grupi, të pa zbuluar, të pa me pa identitet dhe duke i caktuar vetëm moshën. Pra, e vetmja çështje ku dihet mosha po nuk dihet emri. Kto ishin pyetjet e mia, ju faleminderit. Sa i takon çështjes, patjetër nuk mund t'ja pas një koment, se çështja është në hetim, çështja që ju i referoni Xhibraka, por ne kemi një numër procedimi penal konkret, lidhur me marrëdhënien e para, lidhur me marrëdhënien kryeministrin apo me kryeministrin, apo çdo titular institucioni në Republikën e Shqipërisë, qoftë edhe me Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, marrëdhëniet e mia si drejtues janë vetëm institucionale dhe procedurale. Institucionale, kur patjetër institucionet kanë nevojë të bashkëpunojnë, dhe procedurale, kur se ndonjëri prej tyre është e nevojshme të thirrën cilësinë e deklaruesit, cilësinë e personit ndaj cilës zhvillohen hetime apo në cilësinë të pandehurit. Nuk marr as nuk përcjell asnjë lloj mesazhi, ushtroi detyrat e mia në përputhje me kushtetutën dhe me dispozitat ligjore. Kjo është marrëdhënia ime që ekziston me të gjithë, pa preshtim. Faleminderit.